Kemi shpallur 1000 persona në kërkim, Taulant Balla tregon ku fshihen personazhet me rrezikshmëri të lartë. Ministri i Brendshëm Taulant Balla ka deklaruar se vetëm në Tiranë janë të shpallur në kërkim 1000 persona shumica e cilëve fshihen jashtë vendit. Balla u shpresë se një pjesë e tyre ndodhen në Dubai, ndërsa e një pjesë tjetër fshihen në vendet e BE-s. Bala gjithashtu deklaroj se autoritetet shqiptare kanë një listë të personave që fshihen në Dubai. Vetëm në Tiran janë njëmi persona në kërkim dhe pjesa me madhe tyre nuk janë në Shqipri. Personat me rezik shmërit e lartë gjenden një numër i caktuar në Dubai ka një numër caktuar në vendet të ndryshme të Europës të fshehur, tha Ministri Balla. Referuar operacionit fundit SPA ku arestuan të sa persona me styre edhe zyrtar dhe ish zyrtar policie, Balla deklaroi se çdo punonjës policie tashmë do duhet të plotësojë një formular ku do të deklarojë nëse ka patur apo jo telefon me me Sky ACC. Kjo është një sfidë që e kemi të gjithë sepse ky është një fenomen që janë të përfshir punonjës policie në të gjitha vendet. E rëndësishme është vetë pastrojnë që janë vënë në shërbim të krimit. Prej ditës së hënë në marrjen e detyrës nga drejtuesi i ri i AM i AMP, një prej formularëve të pastërtisë që duhet plotësojnë gjithë punonjësit e policisë ku deklarojnë nëse kanë patur akses ose kanë zotruar një telefon të tillë. Ky është një telefon i dedikuar, nuk është aplikacion. Unë nuk e gjej do të arsyen se përse një punojnës policie duhet të ketë një telefon të tilë tha bale cili garantoj se në këto operacion nuk ka patur rjedhje informacion.